Man dhe për të shkuar në Norvegji. Policia ka arrestuar një person ushtimi e një në Kaçanik me dyshimin se kanë shkaktuar dhunë në familje. Sipas njoftimit, i dyshuari me inicialet R.I. 60 vjeç në ushtime i ka shkaktuar dhunë psikike rejtës së tij. Ndërsa në gërlista e përmet të Kaçanikut, policia ka arrestuar një 29 vjeçar që dyshohet se i ka shkaktuar dhunë psikike motrës së tij dhe ka dëmtuar derën e shtëpisë. Në të dy rastet, policia i ka shoqëruar të dyshuarit në stacionin e policisë dhe pas intervistimit e vendim të prokurorit nga Prokuroria Themelore në Ferizaj, ata janë dërguar në